sa shumë arsye ka më djallë. Po varfri, po shpia që u janë prish, po teatri, po fermerët, po vjidhjet, po shqitjet, s'po lenë gjapa shqit, kur të nashesi edhe ne në dit. Ai është I paftyri, pa skrupullt. Ai donë... Që ka tha një gru këtu që mi e pini një staj për të vras vetë. Të vras, jam gati të vras. Hallall, 20 vjetë burg, 30 vjetë burg, se së do arriti bajt. Te që është hejti Ramën, është triumf. Aja kriminal, aja është I pashpirë, aja gënjështarë, aja mostër. E nuk ka fjallë në fjallorë që mund të shpërte. Nuk ka, nuk gjenë, është pak. Ti tu shi poshtër, I keq, hajdut, gënjështar, është pak. Shum që ai duhet heq pak jetër, me gjdo kusht, ka që kisha, par në I poshka.